Si kuptohet hadithi që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e kam parë Zotin tim në formën e të mirë. Kjo hadith është për qëllim në ëndër. Po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur thotë kam parë këtë hadith, e kam parë Zotin në formën më të mirë, po ka pasur për qëllim në ëndër, që kanë ardhur për transmetime të tjera që e shpjegojnë këto. Edhe më pas saj dietarët kanë ardhur në përfundim që në ëndër gjithkush mundet me pa Zotin, me pa Allahun. Edhe e shenë bas të imanit edhe besimit që ka. Sa ma i madhë besimi, sa ma i madhë bindja në Allahën, e shenë forën më të mirë. Qysh e shenë Allahëtin më së mirëti? Mirë po, dhe më thonë, pejgamberi përdej sa ka pa në ndër, atër, disa djetarë po, si Shejhul Islami Ibn Tejmija dhe tjerë, thonë që gjithë kush ka mundësi me po, çdo besimtar në ndër, po në bas të imanit edhe bindjes që ka. Ndërsa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në realitet, pra zgjuar sipas mendimit më sakt, nuk e ka pa Allahu subhanahu. Dhe kjo është mendimi i shumicës të sahabeve edhe dietarëve. Pra në transmetim ka ardhur prej Ibn Abbasit, i cili thotë ka pa Allahun, mirë po ka ardhur kështu në mënyrë të përgjithshme. Edhe prandaj dietarët thonë qëllimi Ibn Abbasit radhiyallahu anhu që ja ka pa Allahun, pra ka pas për qëllim në ëndër, edhe pse supermat. E ka pa në ndër. Kështu kuptohet fjala e Ibn Abbasit dhe Allahu din më së miri. Mirë po e dim që Aisha radhiyallahu anha ka thonë kush thot për tri gjëra dije që të ka gënjy. Edhe një prej tyre thot kush thot që pejgamberi më ka pa Zotin e tij, ka pa Allahun, dije që të ka gënjy. Kështu që domthon e saktë është që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka pa Allahun mirazh. Edhe vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur është pyetur a ka pa Zotin tonë, ka pa Allahun, ka thonë ai është dritë. Si me po, se ka thonë, kom po dritë. Edhe drita që la ka po, pejgamberi sa më është hijabi. Ose ajo pengesa, ajo perdja që Allah subhanahu taala ka vendosë mes ti dhe krijesave të ti. Pra pejgamberi sa më ka thonë, hijabu hu nur. Pengesa e Allah subhanahu taala që ka vendosë mes ti dhe krijesave të ti, dhe është prej drite. Thotë, si kur Allah ta largon dhe këtë penges, atër shkelqimi i ftyrës së Allahut subhanahu teala do të shkatërronte, do të dishte çdo gjë ku përfundon shikimi i Allahut. Pra Allah shaj çdo gjë, domthonë do të shkatërroj këtë univers, këtë krijesa të Allahut. Mirë, pa Allah ka vendosur këtë perde, pra që është krijesa e Allahut, Allah ka kriju pi dritë. Mes ti dhe mes krijesave, pra që mos më shkatërro krijesat prej shkelqimit e dritës së ftyrës së Allahut subhanahu teala. Edhe për asaj ka pa këtë pengesë, e ka bo këtë perde. E thotë ra e tu nuran, e kom pa dritë. Po nuk ka thonë me jasëm e kom pa Allahën. Shë që pra, mendimi i sakt këtë meselë është që pe jasëm në zgjua nuk e ka pa Allahën. Mirë po, qëllimi i hadisit është që e ka pa në ëndër, në forën më të mirë. Dhe, po që është tham djetarë thonë që ka mësi dhe edhe tjertë, përveç pe nga meri sa nësëm e pa Allahën, bas të imanit të besimit, dhe Allah dhe më smirti. A për që dhe në fëtyrë Allah, që përfënin për amër, në fëtyrë në të një? Po. Se atë e thotë fe ahse një surë. Në sëretin, dhe më hanë imajën, që për shëllim fëtyrë, në matë mirë. Formën në matë mirë. Në gjenet dhe të kemë të për shkëmë? Po, në gjenet, besimtar të shojnë Allah, se që dim, Allah jepë fuqi shikimit. Dhe më hanë e bën shikimin tonë matë fuqishëm, që me pas mundësi me pa Allahun. Po ndryshe, do më thonë, këtë botë nuk ka mundësi me pa Allahun. Se e dim që vetë Musa alejhiselam ka kërku prej Allahut me pa, mirë po Allah e ka pru një shambull shumë të thjeshtë, po veç e thot, ju ka shfaq, pra kodrës, edhe ju shkatru, do më thonë, kodra me gjithë sa madhe është edhe sa fort, nuk ka mujtë mi ba bal, do më thonë, që ati ndryshimit ftyrës të Allahut, me ere ka shkatru Allahus me dhe. Kështu që njëri me dobësinë e tij nuk ka mundësi me përballu. Mirë po në botën tjetër Allah subhanahu teala pra jep trupat tonë janë ndryshe. Donë Allah jep forcë dhe shikimet tona jep donë fuqi që me përballu shikimin e fytyrën e Allahut. Çfarë qëllimi më po, çfarë dallimi në këtë rast? Më po në botën tjetër apo më po anër? Ku është dallimi? Në botën tjetër e shohim Allahun tamam. E nëndër Allah, jo, nëndër nuk e shet, domthonë Allahun çysh është. Mirë po çka qysh e shë Allah din më së miri. Në formë çështë në formën më të mirë. Mirë po qysh Allah din më së miri. A te i mozën? Po, Allah alam. Do të thonë. Do vetë përmend. Si po më kuptoj dallimin.
Sa më më të vizatur shëjtoni, Ja. Se dhe për nga mjerë në vizatur. Ashtë të po, dikur se ka po në rëllon. Djetarë thonë, ekziston mundësia. Nuk thonë që, do më thonë e shemir, po mundët me po dhe dikush tjetër. Ekziston mundësia në ndër. Mirë, po nuk është njëjtë i shikim se kur në gjenet. Nuk është njëjtë i shikim. Po i bjen që edhe në këtë peksoj dhe jojë mundët e kush me të. Në ndër veç, jo zgjua. Mirë, po në ndër qysh është, Allah alam. Qysh e ka po për jërëmë sonë? Më thonë para se më vokë jam iti, që të po, po, më pijtje. Po, po. Më thonë ka gjose që para se më vokë jam iti, dikush me po. Në ndër. Në ndër. Po. Se kështon zgjuar jo, se për jërëmë sonë ka thonë, ju s'keni me po kur zotin e juj. Deri sa të vdesni. Ta më kështu që nuk është i njëti shikim si kur i botës tjetër. Se në botën e tjetër e shumë Allahën, të më thonë, qenjen e Allahët. Jo, jo. Jo, jo, kur e shë, tamam, çysh ka thonë pejgamberi sa më, po nuk është, domthonë shikimi i njëjtë sikur i botës tjetër. Çysh është Allahu dhe mos.